Me mbritjen e variantit Delta të Covid dhe përhapja e tij shpejt në popullat, mjekët këshillojnë personat që vuajnë nga diabeti të tregojnë kujdes të shtuar. Mjekja endokrinologe në Spitalin Hygeja Blertina Dyrmishi apelon të gjithë personat e prekur nga Covid të kryejnë edhe matjen e glicemisë. Të gjithë personat të cilët infektohen me COVID-19 nuk duhet të harojnë dhe nëse s'kan historik për diabet, të bëjnë një matje të thjeshtë një glicemie për të përjashtuar mundësinë e koegzistencës edhe të një diabeti. Në mënyrë të tillë që dhe trajtimi i cili vet mund të rrisë glicemit, por dhe vet infektimi mund të rrisë glicemit, të bëhet trajtimi i duhur dhe të kenë një dekurs sa më të mirë të diagnozës së tyre. Gjatë periudhës së pandemisë, shumë qytetarë kanë zbuluar se ishin të prekur edhe nga diabeti pas ekzaminimeve më të shpeshta. Mjekja tregon se diabeti shpesh është një sëmundje e fshehur, e cila nuk shfaq simptoma të dukshme. Megjithatë, tregon disa shenja, të cilat nuk duhen neglizhuar. Duke qenë që në këto vite një pjesë e popullatës jo domosdoshmërisht ka kryer kontrole për të zbuluar dhe diagnoza që janë të panjohura për këta pacient, kemi hasur në shumë raste në vitin e fundit të cilët gjatë kohës së infektimit me COVID-19 kanë diagnostikuar edhe diabetin e panjohur për ta. Asnjëherë nuk duhet të harojmë që diabeti ka një stad në të cilën jo domosdoshmërisht ka shenja klinike. Zakonisht shenjat klinike të diabetit, tharja e gojës, urinimi i shtuar, lodhja, humbja në peshë, përgjithsisht vinë kur shifrat e glicemive shkojnë në mbi dy fishin e normës, por ndërkohë diabeti nuk do të thotë që ti kemi patjetër dy fishin e normës për ta konsideruar një person që është me diabet. COVID-19 ka treguar që tek persona diabetik shfaqet më agresiv. Ndaj, mjekët apelojnë për pacientët diabetik të mos neglizhojnë konsultën me endokrinologun në rast se preken nga virusi.